së djeshme ndaj Gentian Betjes në fshatin Larushk të Krujës. Por çfar informacione të reja ka? Më njëherë kemi kolegun Sokol Dema. Përshëndetje Sokol, cilat janë informacionet më të fundit, ndërkohë që tre persona ishin shoqëruar për të marrë pyetje ditën e djeshme? Po në ertil përshëndetje, kur në fakt akoma nuk janë bërë 28 orë pra nga ngjarja e rënd në të cilën mbeti i vrar Ramazani dhe dy fëmijët pra të mitur të Gentian Betjes, i pari ky kunat i Gentianit, duket se policia nuk është akoma drejt një zgjidhje pra të ngjarjes në fjalë. Hetimet që janë kryer për këta orë nuk e kanë çuar akoma grupin hetimor drejt identifikimit të autorëve, të cilët qelluan me breshëri Kalashnikovi dhe më pas dogjën automjetin e tyre. Tre personazhet kyç pra të Fushkrujës, të cilët u shoqëruan një ditë më parë, Durim Bami, Walter Bami, vëllezër pra dhe Marklen Haka, janë lënë të lirë për disa orë me radhë. Ata u morën në pyetje dhe dhanë shpjegime në lidhje me ngjarjen, por kanë mohuar të kenë patur konflikte me Gentian Betjen dhe për këtë arsye policia ka vendosur pra që t'i lërë të lirë. Nga ana tjetër, burime pranë grupit hetimor bëjnë me dije se akoma nuk është marrë në pyetje Gentian Betja. Objektivi kryesor pra i këtij atentati mbetet e paqartë se pse akoma kur po shkojmë drejt 48 orëshit pra të kësaj ngjarje nuk është marrë në pyetje Gentian Betja, edhe pse në fakt një ditë më parë burime pranë policisë i tha në Report TV se gjithçka mendohet se ka ndodhur për shkak të gjendjes së rënduar pra të dy fëmijëve, të cilët janë në spital. Pak të njëri prej tyre raportohen të jetë akoma në gjendje të rënd për jetën dhe vijon të jetë në intubim dhe pluzat e bardha po bëjnë të mundur që të mbajnë të stabilizuar. Nga ana tjetër, duket se ka vijuar policia me shoqërime të tjera përgjatë gjithë ditës së djeshme dhe ditës së sotme, dhe në fakt bëhet me dije se totali i personave që janë pra të shoqëruar deri më tani dhe ka vijuar seanca e marrjes në pyetje për ta ka shkuar deri në 10. Në rtil janë kryesisht persona që mund të kenë ndjenjë për ngjarjen, persona të cilët normalisht policia i ka një pjesë të madhe të tyre edhe të skeduar dhe që normalisht i shes si të vlefshëm për hetimet, por të paktën deri tani asnjëri prej tyre raportohet se nuk kanë ndihmuar drejt zbardhjes së identitetit të personave të përfshirë në ngjarje. Ndërkohë ajo që vlen për të theksuar Sokol, deri tani pra thjesht janë dyshime dhe shoqërime për të marrë në pyetje. Ende nuk ka një pistë konkrete le të themi nga ana e policisë. Sigurisht, pistat mbeten për sa i përket të kaluarës të Gentian Betjes, megjithatë burimet saktësojnë se mbetet e vështirë për të përcaktuar drejtimin final pra të pistës të hetimit, për shkak se ky fundit ka patur probleme me shumë persona, me shumë njerëz, jo vetëm në Fushkruj, por edhe më tej. Çfarë e vështirëson edhe hetimin e policisë së Tiranës dhe policisë së Krujës. Pa diskutim mbetet për të parë në vijim se si do të shkojnë hetimet, por ajo çfarë të paktën pret policia është një përgjigje e analizave të policisë shkencore ku janë dërguar pra për ekspertizë ato pak mbetje që janë gjetur të Kalashnikovëve, tre copë pra në makinën e djegur të autorëve të ngjarjes. Në fakt pritet me interes përgjigja për të parë, fillimisht nëse është qelluar nga të tre Kalashnikovët dhe më pas nëse ndonjë prej tyre është përdorur në ndonjë ngjarje tjetër kriminale, çfarë normalisht do të ndihmonte hetuesit për të shkuar drejt një piste më konkrete dhe drejt personave që normalisht mund të rezultojnë pra si pjesëmarrës edhe në ngjarje të tjera kriminale. Por që duket se shpresat janë të vogla për një përgjigje pozitive, pasi duhet kuptuar që të tre armët pra janë shkrumbruar pothuajse totalisht dhe nuk dihet nëse kanë mbetur ndonjë gjë që mund të jetë e vlefshme për hetimet. Nga ana tjetër, përveç personave që janë shoqëruar si të dyshuar, si persona që mund të kenë ndjenjë për ngjarjen, burimet të Report TV bëjnë me dije se ka qenë një dëshmitar i cili ka dhënë disa detaje të ngjarjes. Është një i afërm, pikërisht i vet Gentian Betjes, i cili e ka banesën në afërsi pra të zonës ku ka ndodhur ngjarja. Sipas tij ka dëgjuar të shtënat. Fillimisht kanë qenë diku rreth 20 të shtëna që janë qelluar dhe ka dalë menjëherë jashtë banesës në oborr. Nga larg ka parë siluetën e disa personave, por sipas tij për shkak se ka qenë shumë errësirë, ka patur të pamundur për të kuptuar kush mund të jenë dhe kush janë pra autorët e ngjarjes. Sipas tij pasi janë larguar në një distancë deri në afërsitë të rrugës kryesore, të njëjtët persona pra autorët e ngjarjes
kanë qelluar edhe një herë tjetër në drejtim të banesës pra të Gentian Betjas, duke patur pra në një farë forme edhe një herë tjetër një tentativë për të qelluar sërish për të ekzekutuar njerëz. Por më pas janë larguar pa lënë gjurmë pakte në vend ngjarje dhe kjo dëshmi pra e këtij personazhi nuk është se kanë ndihmuar shumë hetuesit, vetëm se ka dhënë një dinamik të asaj çfarë ka ndodhur. Në fakt ka një përputhshmëri të dëshmisë së tij edhe me gëzojat që janë gjetur në vendin e ngjarjes, pasi janë larguar sipas dëshmisë dhe kanë qelluar nga rruga kryesore, po aty janë gjetur edhe disa gëzoja nga ana e policisë, të cilat bashkë me armët janë dërguar prapë në laboratorin e policisë shkencore dhe pritet një përgjigje në vijim, nëse janë përdorur apo edhe me ndonjë shpresë nëse do të gjendet në një shenjë gishtas tek gëzojat, do të ndihmonte shumë hetuesit, edhe pse në fakt shpresat janë të vogla, pasi atentatet të tilla kanë të mirë menduara pra detajet dhe kryesisht atentatorët janë të kujdesshëm për të mos lënë shenja gishtash, sidomos në përgëzoja. Po të afërm të Gentian Betjas janë marrë në pyetje nga ana e policisë, ndërkohë që vetë Gentian Betja besoi, siç edhe ju shprehet, për shkak të situatës me dy fëmijët e mitur mund të merret në pyetje më vonë. Në fakt, duket se Gentian Betja, personazhi kyç që ndoshta mund të jetoj, ndoshta mund të ndihmoj në hetime, çuditërisht akoma nuk është marrë në pyetje. Nuk dim ta themi me saktësi se pse ka vonuar kaq shumë. Por me shumë mundësi mund të jetë arsyeja për shkak të fëmijëve, sepse sigurisht njëri prej tyre po lufton për jetën në spitalin e traumës në kryeqytet. Nga ana tjetër, janë pyetur sigurisht të afërm dhe kryesisht kushërinë të këtij të fundit, një lloj si dëshmitari që përmenda pak më herët, por që normalisht nuk kanë dhënë ndonjë detaj që mund të ndihmojë edhe hetimet. Ajo çfarë e ka marrë me seriozitet edhe vetë policia është e kaluara Gentian Betjas, ka disa piketa që janë vendosur, por që po sipas këtyre burimeve të policisë duket se janë piketa të ngritura krejtësisht fillestare dhe që nuk kanë shquar deri ndonjë drejtim konkret pra të ngjarjes dhe sigurisht ajo çfarë e bën më të vështirë pikërisht këtë ngjarje është mungesa e pamjeve të qarta të kamerave të sigurisë. Raportohet nga të njëjtat burime se ka një kamerë sigurie që ka qenë në vendin e ngjarjes, por në një distancë shumë të largët, e cila pothuajse në fakt nuk ka filmuar asnjë gjë dhe nuk ka një pamje të qartë pra të atentatorëve, për shkak edhe të pemëve që janë në afërsi, për shkak edhe të shkurreve dhe normalisht e ka bërë pothuajse të pamundur filmimin e çfarë lloj detaje në vendin e ngjarjes. Ndërkohë nga ana tjetër, edhe në afërsi nuk ka patur kamera, sidomos në rrugën ku të çon në drejtim, pasi theksoi që në kuadër të operacionit Fiat të kryer disa muaj më parë nga ana e policisë së shtetit, janë hequr pothuajse të gjitha kamerat, të cilat të paktën policia i konsideronte si të pazot, dhe në këtë mënyrë duket se nuk ka detaje të tilla. Faleminderit Sokol, do të jemi sërish me ju në të tjera lidhjet drejt për drejta për gjitha detajet dhe informacionet që na përcollën në këtë hapësirë të live këtu në Report Televizion.